Presidenti i Republikës Kosovës Hashim Thaçi ka mbledhur këshillin konsultativ për komunitete i cili ka mbajtur mbledhjen e përgjithshme. Me këtë rast presidenti Thaçi ka thënë se një pjesë e madhe angazhimit të tij ja dedikon promovimit dhe avancimit të dialogut të mbrendshëm në mes të gjitha komuniteteve në Kosovë. Jemi shtetë se dërmer politika afirmative për të promovuar të drejtat e komuniteteve jo shumicë, dhe për të garantuar të drejta që dhe mundësit e barabarta për të gjithë. Për këtë angazhohem, unë personalisht dhe institucioni që drejtoj. Dëshiroj, një Kosovë të cilën të gjithë të ndijen të barabart, në të cilën të gjithë pa mërë prasysh për gacin e tyre, dhe të jetojnë me dignitet dhe prosperitet. Vetëm një Kosovë e re, multietnike, dhe mund të jetë garant për të armen evropiane të sajtë. Prandaj, juftoj për një debat të sinqert, konstruktiv, me ide dhe projekte për të armen e komunitetet të buja dhe për Kosovën. Komunitetet kanë qenë, janë dhe dhëtë mbeten vlerë e jërës në konqme për Kosovën. Presidenti ka theksuar se dëshirojnë një Kosovë në të cilën të gjithë do të ndihen të barabartë dhe të cilën të gjithë pa marë parasysh, përkatësinë e tyre do të jetojnë me dinjitet dhe prosperitet. Ne mund të kuptojmë shqetësimet, do të mbajmë mendimet me ju, por nuk mund të gjenden zgjidhje jashtë komunitetit. Zgjidhja për problemet e komunitetit duhet të vijë nga vetë komunitetit, nëse ne duhet të përkrahim. Prandaj, është e rëndësishme ushtrimi konsultativ të komunitetit, sepse këtu mund të artikulojmë zgjidhje nga komuniteti për komunitetin. E këto zgjidhje të përcjellen tek liderët politik dhe institucionet qeverisë që do të realizojnë ato. Prandaj, ju inkurajoj edhe një herë që të shtojnë aktivitetin në kërkim të zgjidhjeve konkrete për probleme konkrete të komuniteteve në Kosovë. Zonja dhe zotrim, milioni të përsërisë të njëherë se Kosova është të pjetë të gjithë qytetarëve të saj, pa marë parasysh për kacin e tyre etnike, qytetare, apo orientimin e tyre seksual. Këshilli konsultativ, trup që ka për qëllim të promovoj dhe të mbroj dhe gjithashtu të avancoj pozitën e komuniteteve pakic, ka dy antarë të komunitetit egjiptian.